Zgjedhjet e 23 qeshorit janë një sfidë jo vetëm për Partinë Republikane, por për të gjithë ata që aspirojnë të jenë pjesë e familjes europiane. Kështu ka deklaruar kreu i PR-s Fatmir Mediu gjatë një takimi me komunitetin Fierak, që jeton e punon në Tiranë. Për Mediun, politika, sidomos në demokraci, ka nevojë edhe për kundërshtarët. Politika na bën që të jemi ndryshëm në jetë, por as pak në qëllim. Dhe ajo që vjen keq sot është sharja, hyrja, mungesa e etikës në institucionet më të larta. Është bërë dominant. Të gjithë themi që duam të jemi pjesë e bashkimit evropian. Të gjithë themi që duam të fitojmë cilësi dhe dinjitetin evropian. Por çdo gjë fillon pikërisht nga vlera e së mirës dhe të keqes. Të përjashtojmë të keqen, të afrojmë të mirën dhe me respekt dhe dashuri për njëri tjetrin ndërtojmë të ardhmen. Në aktivitetin ku merrnin pjesë intelektuale, biznesmen të njohur, artistë dhe figura të njohura të sportit, Mediu vlerësoi arritjet e komunitetit Fierak në Tiranë, duke cilësuar ato si një histori suksesi.